Të dielën e pesë të kreshmëve, kisha kremton kujtimin e shënëmërisë së Egjiptit. Jeta dhe shembulli saj u vendosën të kujtohen në periudhën e kreshmëve, pasi të dëshmuar se shpëtimi është i njëjtë, si për burrat ashtu dhe për gratë, dhe të dy janë të barabartë përpara Perëndisë. Por në qoftë se do të vlezë këtë çastin, pasi kishte ata pa gjakë, e shikoni si çështje pushteti. Kisha ortodokse i referohet shembullit të kësaj grue, Maris nga Egjipti, e cila jetoi në shekullin e 6. Pjesën më të madhe të moshës rinore jetoi si mëkatare, por jeta e saj ndryshoi kur kuptoi zbulimin dhe mesazhin e dashurisë për Perëndin. Ditën e kremtimit të lartësimit të kryqit të nderuar të Zotit, në 14 shtator, një forcë e padukshme e ndalon të nderoj kryqin brenda në kishën e ngjalljes në Jeruzalem. Ky mesazh, një mesazh i Perëndisë tek Maria, e cila atë ditë gjendej në Jeruzalem për të ushtruar prostitucionin, mëkat të cilin e ushtroi prej 17 vjetësh për përfitim monetar. Shfaqja e Perëndisë tek Maria tregoi se pavarësisht gjendjes mëkatare të njerëzit, ka shpresë për të shpëtuar, pasi brenda tek njeriu gjendet akoma imazhi i Perëndisë, megjithse i venitur. Pas kësaj shfaqe, Maria mori vendimin duke i ofruar Perëndisë pendimin me fjalë, me mendjen dhe me veprim. Si përgjigje, ajo mori nga Perëndia hirin e tij, i cili ndryshon dhe transformon qenien njerëzore. Ajo shkroi për 47 vjet në shkretëtir, ku pendimi, lutja, kreshmërimi dhe reflektimi ishin prezent në çdo moment i jetës së saj. Ajo jetoi në shkretëtir duke e treguar se mëkati mund të bëhet shpejt, por largimi i tij është një vepër që kërkon angazhim titanik. Ajo dha shpirt pasi takoi Zotin, i cili e kuptoi se trupi dhe gjaku i Krishtit, duke e treguar se pendimi bëhet i plot ku njeriu bashkohet me trupin dhe gjakun e Krishtit, me kishën e tij, e cila është trupi i tij, kështu që ajo shpëtoi kur u pendua, sepse besoi, shpresoi, por mbi të gjitha kur u bashkua me Krishtin.